Investimi i rrugës së plazhit të vjetër dhe prishja e mureve rrethues së godinës së ish ndërhyrje së shpejt kanë nxjerrë në pa edhe një thesar të vogël sa i përket të kaluarës ushtarake të vendit tonë. Pikërisht në këtë godinë dhe në këtë zonë ku gjendemi aktualisht ka qenë pozicionuar ushtria shqiptare, mëtej forcat speciale, ndërsa në 97-ën janë dislokuar pikërisht në këtë vend edhe forcat ushtarake të vendeve fqinje, sikurse Greqia dhe Italia. Ajo çfarë na ka mbetur pikërisht në 97 është ky tank i forcave ushtarake greke, të cilat kanë qenë këtu për patrullim përgjithshëm, ndërsa në brendësi të godinës tashmë të rënuar, edhe të pa mbrojtur dhe të pa monitoruar, gjenden edhe dokumenta, të cilat kanë shërbyer si dokumenta zyrtare të asaj kohe. Kjo është një prej godinave të shumta të qytetit Vlorës, e cila i ka shërbyer ushtrisë shqiptare. Sot një gërmadh dikur ka shërbyer për forcat ushtarake të huaja, të dislokuara në Vlorë në vitin e mbrapsht të 1997-s, e më pas ka shërbyer për forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe policisë shqiptare. Mjete ushtarake të mbetura në zonë tregojnë më së miri dhe qartësisht se për çfarë ka shërbyer godina e ndodhur në zonën e plazhit të vjetër në Vlorë, ndërsa para viteve 90 njihej ndryshe si kamp i pionierëve të asaj kohe. Një mjet ushtarak i forcave ushtarake greke, e diku pak më larg, një tjetër mjet i policisë shqiptare, janë të vetme tre relike të mbetura, ndërsa godina, tashmë e kthyer në një gërmadh, përcjell vetëm kujtimet e asaj për çfarë ka shërbyer dhe ekzistuar. Në vitin 1997, në kohën e një situate të vështirë deri në kufit të çmendurisë, godina në plazhin e vjetër shërbeu për forcat e huaja ushtarake, të dislokuara gjatë asaj kohe në Vlorë. Ato italiane dhe greke që ndodheshin në Vlorë në ndihmë të forcave shqiptare për të normalizuar situatën. Sot ka mbetur vetëm një autoblindë forcave ushtarake greke, e diku pak më larg, në të njëjtën hapësirë, një tjetër mjet i policisë shqiptare, pasi deri 4 vite më parë shërbente për forcat e FNSH-s dhe policinë shqiptare, një mjet që nuk është gjë tjetër tashmë vetëse një relikë vjetër. Ish godina që ka shërbyer për forcat e huaja ushtarake dhe më pas ato shqiptare, sot nuk kryen asnjë funksion, e mbetur si një gërmadh në buzë të detit. Sot vetëm na rikujton për çfarë ka shërbyer, ndërsa reliket ushtarake të huaja dhe ato shqiptare janë aty si një shenjë e kohës së kaluar, por edhe të ngjarjeve të vështira që përcolli Vlora dhe vendi ynë. Sot vetëm një gërmadh, asnjë projekt për çfarë mund të shërbejë më vonë. Ndërsa mësohet se në shumë raste mund të përdoret nga personat të caktuar për të konsumuar lëndë narkotike, apo si bazë për grabicit.